Një 48 vjeçar është arrestuar pasi ushtronte dhunë fizike dhe psikologjike ndaj bashkëshortes së tij, si pasojë dhunës fizike dhe psikologjike. Bashkëjetuesja ka marrë trajtim në spitalin psikiatrik të Tiranës për të justifikuar se nuk ishte ai përgjigjës për situatën e rëndë të bashkëjetueses. 48 vjeçari ka pretenduar se gruaja si kishin bërë magji ndaj kishte këto reagime. 48 vjeçari kishte paguar një 37 vjeçar që vinte nga Kosova në shtëpinë e tyre për të çëruar gruan nga magjia e pretenduar, por në fakt sipas videos që policia ka shpërndar kosovari vetëm sa e lëndonte edhe më shumë 33 vjeçaren pasi e godiste me kaçavit në përtrup. Sipas policisë, Dario Bruçin është i dënuar dhe më parë për kërcënim dhe kundërshtim me dhunë të punonjësve të policisë. Në banesë policia i gjeti 380 fishek ndaj 48 vjeçarit Bruçi, i cili tashmë do të jetohet edhe për armbajtje pa leje. Edhe 37 vjeçari nga Kosova kujtim Popaj u arrestua nga policia dhe do të jetohet për mashtrim pasi po mbante lojën e burrit dhunues duke pretenduar edhe ai se po e shëronte magjinë.